Nëse kultura e rushit ka nevoj për ple organik me më shumë kalcium, atëherë si prodhim nga kjo fabrik, mund të merë një plehun e përzier me eshtrat të bluar ashtazore, sepse eshtrat përmbajnë më shumë kalcium dhe si rezultat kemi plehun organik me kalcium të shtruar si mineral. Po ashtu mjedra në Kosovë kultivohet në sipërfaqe prej 1500 hektar. Gjatë vitit, sektori mjedrës shpenzon rreth 5000 ton ple organik të pulave. Por ju falenderoj në gjithë dhe që keni ardhë në përurimin e fabrikës. Du t'ju tregoj që është një investim që jo bërë një investim vendore dhe ndërkomtar. E kemi edhe partner tonë, e kemi Markun edhe Jasharin, të cilës kanë kontribu bashkarisht me Armendin edhe me mu në hapjën e fabrikës së parë të trajtimit të mbetjeve organike dhe prodhimit të plehet organik. Mostemi në Kosovë, po në Rajan. Fabrika ka një kapacitet rreth 30.000 tonë të përpunimit të mbetjeve organike. Fillimisht kemi fillu me trajtimin e mbetjeve shtazore apo glacave të pulës ose të shtallave dhe shumë shpejt do vazhdojmë me trajtimin e mbetjeve të tjera si që janë kockat, puplat, mbetjet e frutave, mbetjet e drithrave edhe mbetjet tjera organike të cilat ndodhen. Si e till, mendojmë që mund të ketë impakt të mirë edhe në ekonomin, po edhe në zhvillimin e gjithë të mbarshëm. Ne kemi shumë fermer që kanë rritur rendimentet e 20 hektarë 20 ton për hektarë dhe këto janë arritur vetëm me përdorimin e plerave cilësore. Deri para disa viteve, ne kemi përdorur plerën e djegur të shtallës, që është përdorur plerën i shtallës, ndërsa ta është e pa mundur që të përdorët. Pra arsye se vrimat janë shumë të vogël, ndërsa tashmë e kemi fabrikën, edhe që disa vite ne jemi duke eksportuar, duke importuar plera organik nga vetët ndryshme të Evropës. Dhe qëka është përparësia kësaj fabrike, është përparësia se sektorit mjedrës të tashmë herët janë dykur atë 1500 hektar, edhe neve vetëm si sektor në levitën 5250 tonë. Dhe në thonë fermerët tonë, vetëm nga kjo fabrikë mund të kursejnë gjatë vitit 600.000 euro vetëm në transport. Pra, është një kursim mjaft i mirë për sektorin e mjedrave, për fermerët, mirë po është përparësi për arsye se ne në mënyrë indirekte si sektor e përkrojmë dhe më thonë fabrikën në mënyrë që të zhvillohet edhe vendi, edhe ky rajon, mirë po në mënyrë indirekte zhvillohet edhe industria e shpesarisë. Pra, 5250 tonë me një shpjen 260 euro për tonë, nga dhe metra, është dykorët 1.365.000, ndërsa nëse shkojmë po pleu i njëjtë, nga vendet e ndryshme të BE-s, atëherë është shuma rrët 2 milion e, mbi 2 milion euro. Pra, mbi 1 milion euro na, si industri e mjedrës i kursejnë gjatë vitu, vetëm nëse përdorën plenë organik të dhe mjetrës, edhe ne si shoqatë nasionale, vazhdimisht do të mundohemi që ta promovojmë këtë fabrikë edhe plenën e cilë e përdohet në vendin tonë. Pra, qëllimi, industria e mjedrës shpesh ka ngritje dhe ullit shmimeve. Kjo është një grafikon nga industria e mjedrës Poloni, edhe interesi jonë është gjithashtu që dhe ta ullu kostën e prodhimit të kilogramit të mjedrës. Pra, redukton përdorimi plerave organik të pula, redukton stresin e bimeve, stresin rënjor, përmison mbirjen, pjellorin e tokës, rendimentin dhe cilësin. Pra, ne si Shoqatë Nasionale e Mjedrave të Kosovës, që i kemi rrëth 3500 fermer antarë, atëherë vazhdimisht e kemi, që ditët e para, kemi përkra këtë fabrikë, për arsysë e kemi pas që shumë rëndësishme për sektorin tonë. Për arsysë e mjedra 98% eksportohet për tregun evropian. Pra ndaj, ne do të aprodohen në atë cilësin sa më të mirë, në mënyrë që vazhdojnë eksportet si që përmenda dhe maherët. Pra në vitin e kaluan djetorë, ne kemi organizuar konferencën ndërkombëtare të mjedrave që ka qenë 7 me radhë dhe kompania apo fabrika e plehut dhe mjedra ka qenë prezente duke parasitur rëndësinë e përdorimit të plehut organik dhe ne ja kemi jepur mundësi dhe do të vazhdojmë me këtë ritëm edhe të ardhmen, kështu që ne si shoqatë më njerë kemi kulluar me fermerët liderë që të rekomandojnë që janë edhe prezent këto të mjedrës që ta përdorim plehut organik në plantacionet e tyre. Reagimi për momentin është shumë i mirë nga fermerët edhe shpresojnë që
kjo iniciativë shoqatës sonë, po tash bashkarisht me Demetrën, që të përhapëm sa më shumë lajmin, paktën që është një fabrikë nivelit evropian, që është një prej 10 më të mëdhajave në Evropë, që është në Kosovë edhe prodhon një ple organik me cilësi mjaft të lartë.